Situata alarmante e ndotjes nga kanalet e hapura të ujrave të zeza me të cilën përballen banorët e zonës së Ishkënetës në Durrës është kthyer prej kohësh në shqetësimin më madhor që ata kanë. Edhe pse ndër vite premtohet për sistemimin dhe marrjen fund të këtij problemi, situata vazhdon të mbetet po e njëjtë. Madje ajo çdo ditë bëhet edhe më e rëndë, pasi papastërtitë e hedhura ndër vite tashmë i kanë bllokuar kanalet thuajse kudo, duke rrezikuar edhe përmbytjen e zonës. Me mbi më shumë se 40.000 banor, zona e Ishkënetës vuan nga problemet të mpreta infrastrukturore, në veçanti ato të mjedisit të papastër. Ndërko banorët, mosbesues nga premtimet e pambajtura, tregojnë se tashmë janë të dorëzuar për para kësaj situate, pasi të vetëm nuk munden të marrin masa për rehabilitimin e gjendjes. Po komplet edhe derë atje, derë. Ha, që është i papastruar, aroma e rëndë që mbi zotron, sa vështirë është jetosh në këtë lagje? Po vështirë është atje, po që të bëjmë, edhe me zonë këto dhe. Zona e Ishkënetës në Durrës gjatë verës shëndërohet në burim infeksioni për shkak të ujrave të zeza, ndërkohë që gjatësinë e rreshjeve, kjo situatë kërcënon banorët, duke përmbytur në raste të shumta jo vetëm rrugët kryesore, por edhe katet e para të shtëpive, të cilat gjenden shumë pranë këtyre kanaleve, që prej shumë kohësh e kanë humbur funksionin e tyre.